Përshëndetje, unë sot këtu ndodhem në parukeri, jam me Genën, e cila është parukiere dhe sot ka dy sugjerime maskash të cilat mund të realizohen fare lehtësisht edhe në shtëpit tuaja me përbërës natural dhe të thjesht. Maska e parë që Gena do të na përgatisi është për flokët e yndyrshëm. Dhe ka si përbërës, Gena? Usullin e mollës dhe limonin. Që ju i keni në shtëpit tuaja me siguri. Sa duhet nga secili përbërës dhe si Kjo maskë si përdoret aplikohet. Për të balancuar yndyrën në flok, rrugullon pH-in e flokut dhe zboksin në kokë. Pa? Përdoret shumë lehtësisht uthulla e mollës, limoni, gjysmë limon. 1/4 e gotës me uthull mollë. I përzim të dyja pa? Dhe theksoj që kjo duhet të rrit 10 minuta në pritje para se të vendosim në kokë. Atëre 10 minuta kaluan. Tani maska është gati dhe ne fillojmë e aplikojmë. Që ku fillon aplikimi? Përqendrohet në rënjë. Aha. Sepse yndyra normal që fillon nga lëkura. Po. Floku i yndyrshëm është më i holl. Dhe lehtësisht prek flokun, lëkura dhe pastaj është ajo gjendja që nuk e pranojmë dot. Përqendrohet vetëm tek rënjët aplikimi apo më vonë zbret edhe tek mund t'i bëjmë pastrim të gjithë flokut, ta luajmë të gjithën. Mhm. Po përqendrimi është në lëkurë. Është e holl, do kujdes në shtrim. Pa, mos prekim lëkurën, syt. Sepse të dy kanë aciditet. Pas i mbaruam. Mund ta bëjnë të gjitha këtë, edhe ato që i kanë flokët e dekoloruar ose jo. Vetë maska, pa? Kur themi që pastron flokun nga yndyra, krijon një lloj iritimi në flokët e lodhur, në flokët e masakruar nga dekolorusi. Sa gjatë duhet mbajtur në kokë? 15 minuta. 15 minuta. Kur flokët janë shumë të dëmtuar, nga përvoja ime nuk e sugjeroj. Për pjesët poshtë. Pra, aplikimi mbaroi si proces, apo ja? Po. Tani do presim 15 minuta. 15 minuta. Po. Dhe më pas, lahet koka? Më pas, normal që do lahet. Si që lajmë zakonisht? Për katëse, po? Dhe me kondicionerin për katës. Për maskat e shtëpisë, duhet përcaktojmë një tipin e flokut. Kemi kontakte me parukierët, na informojnë për gjendjen dhe për tipin e flokut që kemi. Dhe kryesorja për flokë, për çdo lloj trajtimi që vjen tek ne është elasticiteti i flokut. Ndërkohë që presim 15 minuta për maskën e parë, që ishte për flokët e yndyrshëm, Gena ka një maskë tjetër shumë interesante, prapë me përbërës natyral që mund të gjenden lehtësisht në shtëpit tuaja, dhe që kanë përshtypjen përfshin më shumë gratë ose gocat që kanë probleme me flokët, apo jo? Ja? Po, kjo maskë është më shumë për trajtimet, për llojet e flokëve të fatë. Dhe për rastet e flokëve, për rënien e flokëve dhe rritjen, nxit rritjen e flokëve. Pra i ushqen kjo, dhe kjo e ndihmon veza, veza ka vitaminën A. Na i zbulo tamam përbërësit atëra. A, B dhe D, që A-ja dhe D-ja nxisin rritjen e flokëve. Po. Por kemi dhe vajin e ullirit. Po. Ekuilibron shumë mirë elasticitetin e flokut dhe ushqyerjen. Kemi përsëri limon. Prap limon. Po ka vlera, kështu që përfshim gjithandaj. Duhet një vezë, domethënë. Një vezë, sa vaj ulliri, dy lugë vaj ulliri dhe dy lugë lëng limoni. Okej. Të tre produktet e maskës. Domethënë e rrafim së pari vezën, pastaj fillojmë i përzim bashkë me vaj dhe limoni. A lidhen mirë këto tre përbërësit bashkë? Po. I lidhim mirë për t'i shtrirë sa më mirë në flokë. Në gjithë flokun, sepse është maskë që përdoret në të gjithë. Rrenjë dhe anë. Të tre përbërësit janë lidhur mirë. Po. Në fillojmë shtrimin në flokë.
them që kjo mask ndihmon për rritje të flokut, rënjen dhe japim elasticitet. Të tre përbërësit sigurojnë këto. Është mirë kur në kushet e shtëpisë përdoren këto maska, pa na vinë në salon flokë të shëndetshëm që ne trajtojmë dhe rrezikojmë për më shumë. Pa. Gjithmonë, ai sa mund të bëjë një maskë në kushet. Sigurisht. Gena e aplikove gjithë maskën të koka e klientes, apo jo? Po, fumëre që maska u përthith nga floku i thatë. Kjo maskë nga unë pëlqehet të marrë pak ngrotësi, që të veprojë më mirë. 5 minuta është mjaftueshëm për të marrë ngrotësinë që dua për këtë maskë, dhe ndërkohë vazhdojmë larjen e flokëve të maskës të parë. Pa. Minuta tashmë kanë kaluar, kështu që është gati. Po, është gati. Nuk po e përfundojmë gjithë krehin për arsye kohe, sepse kemi edhe kokën tjetër për të lartë dhe për të parë rezultatin, por duket që floku shkëlqen dhe besoj që e ka dhënë deri diku rezultatin të paktën për momentin, apo jo Gena, se duhet bërë në vazhdim. Po, vetë klienti ndjen freskim në lëkurë, po dhe shkëlqimi i flokut. Është i dukshëm. Është i dukshëm. Falë uthullës së mollës, apo ja? Uthulla e çuditërave. Por në qoftë se ta përfundonim krehin, do ta shihnim më të qartë çdo gjë. Vetë klienti do ta kuptojë më pas. Dhe shpresojmë që të vazhdoj ta bëj edhe në shtëpi. Është mirë ta bëj. Gena, ju lumshin duart edhe pse nuk e pam gjithë punën tënde deri në fund në procesin e krejes, por në fakt flokët duket që kanë një ndryshim, tashmë mental sepse kjo duhet bërë sistematikisht për rezultate më të arritura dhe më të gjata. Të dy flokët kanë shkëlqim. Besoj janë ushqyer, efektin përkatës e kanë bërë dhe një mesazh të fundit për ndjekësit. Un jam pro çdo trajtimi që bëj, qoftë në kushte shtëpie, qoftë në salon, është mirë të mirë mbahet. Kjo është motoja.